Një operacion I përbashkët kundër trafikut të armëve, drogës, emigrantëve dhe trafikut të qenieve njerëzore u ndërmor në 26 vende përfshirë dhe Shqipërinë. Në vendin tonë në pranga ran 28 persona u sekuestruan armëzjarri, 81 kg kanabis dhe doza kokaine, gjatë operacionit ku përfshin 315 punonjës të policisë së shtetit. Nga 566 persona të arrestuar në vendet e Bashkimit Evropian, 28 prej tyre janë kapur në vendin tonë. Operacioni u zhvillua me mbështetjen e Europol dhe agjencive të tjera lizbatuese evropiane. Nga të dhënat, policia shqiptare kontrolloi 2648 subjekte, 1525 persona, 987 mjete, 40 pako postare dhe 92 ambiente të tjera. Operacioni u ndërmor në 26 vende në të gjithë Evropën midis 13 dhe 18 nëntorit dhe përfshiu dhe kontrollet e intensifikuara në kufijtë jashtëm të Bashkimit Evropian. Më shumë se 22.000 oficerë u angazhuan në operacion, ndërsa në total janë arrestuar 566 persona, 218 për trafikimin e personave, 186 për atë të drogës si dhe 69 për trafikimin e armëve. Ndërkohë janë sekuestruar në total 310 armëzjarri, municion luftarak dhe rreth 1 ton drog, 626 kg kokainë, gati 300 kg kanabis, heroinë dhe lëndë të tjera narkotike.